Në pikën lindëse mes Velierës dhe shëtitorës Taulantia, prej disa ditësh propunohet për instalimin e një vepre që mban autorsin e Ilir Gjigjës. Në qendër është figura e Rodonit ose e Redonit, perëndia Ilire e detit, 9 metra i lartë. Skulptori sjeron domethënien dhe arsyet e kësaj përzgjedhje. Nesër ose pas nesër kur të mbanojë kjo vepër, dursa e katerizohen që ky durrës ka një mitologji të mrekullueshme dhe nëpërmjet kësaj mitologjie të dursit shtrihet për gjithë territorin shqiptar kufizë çip. Pra quhet Rodon, Redon originale antike, të bazuar mbi faktet dhe ekspertëve të fushës arkeologjike. Etnologje. Rodoni, si mas shkrimet të ndryshme që ngelin hipoteza o fakte, fakti është që quhet Rodon një ke Rodon sot e kësaj dite. Kjo është i dedikuar të mbretit të detreve, të tërmeteve, marmoteve e të kujve Divino Marino. Dhe një rihapje, një rishikim i mitologjisë autoktone shqiptare. Vepra nuk ka përfunduar, por është një konceptim i ngritur dhe i lidhur fort me ujin. Redon është konceptim ujti, det, i gjithë detreve, i gjithë ujereve. Dhe eleganca e këtij fakti objekti skulpturë duhet të konceptohet si një dallë që ngrehet dhe përplasën peshë vetë ose edhe dhe kthehet në bulxhe ujti, uj. Konceptimi i korten, kjo kafja, kjo ngjyra e zgjedhjes së kortenit, ndryshku, siena, ngjyra kafe e sienës, të rikujton në tipologjinë e ambientit, të leshterik, i nukësi, 36 mëjtës, kjo është Redon, të koncepton me gjendët, gojlanët që kur fillon batice, fillon, zizlon në mënyrë argjend kjo uj, dhe thoshin për lëviz, për kalon, Redon. Pra, kjo elegancë nga ana estetike, grafike, dhe nga ana e gojlanëve. Mund të lidhë me faktin uj. Autori veçon një nga simbolet e përdorura për herë të parë në një vepër të këtyre për masave. Kemi një simbol shumë të më thanës, me as i vend, në historinë e konceptimit, modelimit e Posidonit, Neptuno, etjerë, nuk është bojnë me një kapele, anije të këthime mrapës në formë kapele, edhe pa mjekat. Prendit e mitologjisë, ilirike, pedhazi, si djetë, ilirë dhe pasartit, pedhazi, etjerë, të i takojnë problemet fushës të ekspertëve, të fushës të rrëgjisë, e brëndokë si domos, nuk është e konceptuar dhe imësot. Vepra e skulptorit dursak, Ilir Gjigja është fituese e konkursit ndërkombëtar të zhvilluar nga bashkia e dursit. Ajo është një simbol për prezantimin e lungomares dhe realizimi ka zgjatur 9 muaj. Projekti fituesi Gjigjës kap një vlerë prej 29.879.000 lek. Vepra titulohet Redoni, hynia e detit dhe tërmeteve. Pak kohë më parë, aty që ndronte një ulli, i cili në shenjë paqeje, kalon një pjesë të rojnëve të tij në atë vend. Pasi perëndia Ilire e detit vendosi ta pushtojë përfundimisht.